Ku jemi? Në Pej. Jam su me thëmë Prizren. Në Pej. Jemi këtu me Dezin, parkua. Edhe po shikoj. Ju po shëndesim të gjithë ju që na shikoni nga Kosova. Po, edhe do thëmë pëse nuk a keni të takohemi. Se vazhdimisht na thonë. Po, kësa rrëdhë. Në një moment kur bëjmë shumë që të bëjmë një kësu. Po, të bëjmë një. Sjeta, sjeta. Qa do ju të regoj tani, është sa bukur? Tu kemi Rogertin dhe Donin. Shumë bukur. Kjo është treg apo ja? Shumë shumë bukur. Këto drita. Ej, bani të asan të lorë, të vërë. Në që bërë, të që bërë. Ta kesh. Hai. Keftot? Që nga pa keftot? Më bërë dhe bja. Këto është treg apo ja? Po. Është treg apo jo gjithë dyqane? Jo, po ideja është që ne kemi datë për të hëngër. Po, e, shkëmë me hëngër, përfundojmë tu në treg. Po, do jo. Po, zgonë, edhe po të një gjashtë, ashtë ata. Kujton të zëmë pojtë është të kërë makisë. Për atë. E pranoj që se kisha mendjen, tha që se ka mendjen. Po vazhdojnë se kisha, kështë ti ka mendjen. Jo, unë i thash është golf, pash një golf thash, e më dënë. I trash. Thash nga pësër dhjetë, ka dhjetë. Plus. Shtata, peta. Sa këtosh. O, zot. E, më duke se po më vjerë e ushqim të kjo anda këte. Po, po vjen me aroma, mirë. Hajde, shkojmë baserës. Hajde. Kërsa hoteli është diku atje lartë. Ha Dizi, cilat pëlqen? Ne tani do t'i pipi të tema nga dy herë. Nga dy herë se nuk quen. Unë pëlqen kjo. Gujë për nuk e jaldës. Pa. Ne po thonim që unë jam të baba. Që ne se bëjmë në një kjetëm, në një bashkëpunim që të vishemi përsëri në use, o të vishemi pasavë, në në time. Po, se jo. Dishtë e knajsi e bukë. Po. Të me thënë, po, vishem dhe njërë në use, o me këto o s'ka farë. Pa. Cilat pëlqen të që të dhe? Pëlqen drita që më kanë zjerë aparatik se rrave. Sa po dole me, është shuftot, nuk e dine se do arrim. Hajtë kërcim, të ngrohemi, jemi këtu të tregu. Po foto nuk kemi ka. Jo, zbërëm foto. E kishë me njënë për të ngrënë. Për të ngrënë. Rogerti ku shka? Pas ka qëf Rogerti tregu. Bleu që rap të rasha. I nga marrë 4 palë që rap e janë polo. Ku ke të rashot? Ja që rap leshë, piti thë Rogertit. Ja ku ke qëra bleshe? Oh, dhe unë sajnë, sajnë qëra dhe. Bravo. Dhe qëra bleshe, bojtë. The snow is falling down. I've been longing for this Christmas when everyone's around.
to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Chilling by the fire as I'm trying to get your attention, giving you a smile, I can seem to look away. A beautiful two, could we fall in love in this winter wonderland? Cold night, but a warm inside. Already said a little prayer, you will stick around. It's this year I'm really hoping for a kiss under the mistletoe. Hours pass by, all the stars shine much brighter. Is it just your eyes that have lit something in me? I see you coming closer from across the room. My heart is pounding really fast, I don't know what to do. Could we fall in love in this winter wonderland? Me kamër ndorë. Ne po shkojmë te vila tani. Ne si po pres shohim vilat. Që do jemi për këto dy njerëz. Sa bukur nga nga këtu. Erdhë. Okay, pamë në pasë. Ua, paskën Villa Rose. Villa Rose. Por Villa Rose apo ku? Duket më bukur ata besoj. Ditën? Ditën. Po dhe natën tani është shumë bukur ngjan. Po. O gjaku. Ka një mundësi njërit. Njërit ja kam prerë këmbë, ose kujt. Ja un. Kujti vlatë? Ti ke vlatë? E, në gjithë me që kajmë lartë, së unë sëri do të pa parë dhoma. Disë grita një, e? Së në dhoma shë? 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 Të drauli po të hajtë në dhoma. Të dalësh pa ujë, pa me. Që deshe më ndesti, Villa Rose. Ujë edhe. Nuk e ti. Ja, i kam fut këto atilat këtu. Jo, vetëm ta prekish, në është ta ndizit. A, prit e gjitha, prit e gjitha, prit e gjitha. Prit e gjitha, ju që në dini, shikoj që bëhet. Ja, shikoj, në bas divanit, si. Ta mam, shumë, shqiptaqe. Alla shqiptaqe, ha. O, bon në zhurën, po. O, se kretë, ha. Gjo është me rrallë, dhe shumë. Kujt kape, një, dy, tre, ndizën, drita! Jo! Uhu! Bravo, Aldo! Bravo, Aldo! Bravo! Ok, këtu, mos e kapë... Jo, këtu du t'a prisë. Kjo ishtë kjo pjesë atë shumë. Shiko se mos dëzë dhe o gjaku në shumë. Me ndoj një spinë. Ua, pun që rrallë, kësë e kamë, pëse ndori këtë tani? E prishë dhe ti, vazhdo në qimja, vazhdo në qimja. Sot nuk e një villon në borë, ka shumë borë për këtu. Po, së më kanë cira s'nje këtë këshu. Unë që qërë morë të shishën time. Je gati ti. Juve më s'kini. Frigorifer kishtet, vema to kollat edhe qa marmet bullat, ti fusim këto.
Tani të bëjmë i qik punëtore, të bëjmë punët. Iku Gjoja? Jemi dhe dhe sot. Njohim ose që po më pa me kapele të vojtë djoli, të taj? Se s'mi njohim. Qa tha? Në të zesh tjetë kolaj që vajtë më të po. O dole, në të tja pun se janë të. Shiko pak, e? Dhe ta një patë të sapë në kamerë. Po po si që më punëtor. Shiko pa. Kje ishte e madhi kjo? Instagram, BC Reality. Yes. Foto, 1, 2, 3. Rri pozo sa duash, si se e talët, nuk e shikon që talët. Gëllë foto, 1, 2, 3, yes! Kot, talët, jo. Nuk e shikon që shë kuqë. A s'ka bëllë gjahë. Kemi që shkona. Asgjë s'ke bere. Ku shkon? Hajde, hajde, do bëjmë foto vërte. Hajde. Avash, avash, imojnë gjitha. Samiri. Jo, mo, s'le ki Samira, imo. Si kishmo, jarova, mo. Rasimi. Do e bën një letër me vrim se kush do shkoj të makina. O, jo, tek tek apo qik. Tek, tek, Roger. Teku. A, tek, tek! Po, qifti? Tre ishte! A në zorë njëti? Jo, din zorë akshu. Po, zirë akshu! Zirë akshu! Ajde dhe njerë, një, dy, tre. Tekun apo qifti? Tekun! Tekun do ti? Po. Ik. Shtat tek! Shtat tek! Ashtë dhe njëherë, dhe trejt, ashtë dhe njëherë, dhe njëherë, dhe njëherë. Një me një. Kjo është... Ashtë dhe njëherë. Po. Ajde. Gati. Të shkon, e ke zero? Jo, nuk qut zero. Si shqut? O, a ju është letër kërshar, do, nuk është asho. Ami, që të ndirësht? Që të ndirësht? Gati të ndirësht? Gati. Gati, teku, gati. Tre! Sa më këtë qut, dhe më të ndirë nga këtë qut. Qut, bojë. Dime një. Ajde, dime dy. Dime dy. Teku.
Tek ti brate. E, po son të këtu në me këta. Sa jeni dy me dy dhe një herë. E treta e vërtet. E treta e vërtet, hajde. Një, dhe, tre. Tek, ola? Cilë, cilë. Ti, cilë, cilë. Tek, gati. Tek, ma futë. Hajde, paqim natën. Tani këtu bëm gati për të bërë fotot. Çiftet, se s'ka kush na e bë, apo do merr Zaimin. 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 Si kishte emrin? Jo, si kishte emrin Daisy? Mustafiri. Mustafiri. Ja. Murlani. Ja Murlani, Murlani. Do lë Murlani. Do më thëmë, baruam në seti dhe shikoj që a bëjnë qunat. Ri serios. I dike më mirë se ne kodet. Shi. A do më? Skena krimi. Sa të cok i kap? Sa të duash. Jetëm ti zgjedesh e ti fshish pasaj një nga i. Shë, do me thënë asë një spetale hajri. Ti fshish. Shive që a fotën ka bo. Dale. Po, super. I qan foto doni për Zotin. Po, dale. Ishi për Zotin. Është atu tallmi. Jo për Zotin i qan po. Në fundit bash. Shi sa foto të kam bërë. Shiko, mos ja fut kot, shiko pak. Ah, pritni. E mbarum setin e fotove, tani janë ul qiftet, janë qetësu këtu afër zjarrit u ngro. Edhe duke parë fotot për të postuar. Si të duken foto, Daisy? Ja rritëm? Super, super. Po zjarin si të duket? Pa ndime të duken, jo. E ke bërë... A kam bërë zjarin flak? E ke bërë... Flak, flak. Në bënë zemra dalim, do ngellim i pangrem. Si e kishë embrin në isho kuj? Se mbaj bërë... Rafaeli. Rafaeli. Jo, jo. Sari, a kemi të rëshurë njëtërin. Rasimi. Rasimi, bro. Jo, jo, jo. Arsim, arsim, arsim. Arsim të përshëndesim nëse na shikon të vlogjet. Buj, subscribe, valda. Teka qift. Ate e kam këtë nëmë të bukli. Fola gjipar me dhe. Ku fola mo? Po, fola në Instagram. Në dhej sa ti kim du do. Arita, arita të më damon. Sa kalamaj kishte, sa kalamaj? A i te parkingu jam a ideali. Dali, një sekund, ku e kam? I gjej mesajit. Or, gjera. Na, shive që fola. Më t'i dërgoj një foto këtej në Oxhaku këti. Ta një së shto, se jemi ngrovë në faktë. E ndjendet... Jo, s'ka ma është ta shkishin. Në fillim. Do ham dark ta një shpresoj që t'ken do një ushqim nga ato tradicional që kemi pa. Tradicional që do t'ik? Po normal. Unë do adi qka tradicional, po dhe të qudit me diqka ndryshe. Po, unë do adi qa gjëdoja unë. Sudit. Sli. Jo, ne hamë së gjokë. Ndrik. Po, e, po, e, po, e, po, e, po, e, po, e, po, duhet të bësh me flash? Në fakt bëhet edhe këtu. I'm
e mbaruam darkën. Do gjë ishte shumë e shishme, shumë faleminderit. Ja ku e kemi dhe vilën ton këtu te kjo gjoja roz, dallohemi dhe është e sigurt njerëzit që i kemi këtej na shikojnë çdo lloj budalliku dhe kërcimin që mund të bëjmë atje. Kuptoj që po marrin verë me hajde gëzuar me zbor. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Cheers njerëz. Gëzuar me ujë. Mendoj ta mbyllim këtu vlogun për sot. Po, se... po, mos harru të thuash diçka. Ju që na ndiqni dhe në Instagram, nëse nuk na ndiqni, rasti është që na ndiqni këtu. Alda, Roa, Dezi, Angel, burrat mos na ndiqni. S'ka problem, s'ka. Mjafton ne. Kemi bërë një kemi dhënë një bas. Bas, po. Që foton që kemi postuar të katërt bashk këtu te udhëtimi, disa kanë thënë do marr 4000 like, dikush 5000 like, por vetëm një ka thënë 6000 like. Kush do jetë ai? Ai që humbe, do më thënë, do ketë drek për të dhënë. Do ketë drek për të dhënë, kështu që ju që ma doni të mirën, shkoni dhe shtyp një atje like, like! E... Dezi, jo, mësë do një po. është burri Dezi. Do shta është Alda, si djetë. Si djetë, nuk i djetë, shpeton i jetën, e kupton? E ken anë të dy. Se kemi drejk me të rëmë, da jo me të leta. E ken anë të dy, e? Mos arroni. Ok. Jo, jo, se keni vëdi, se ti ke thënë tjetër, Rogerti tjetër, ne ty ja kemi. Ne, Dezi, më interesantë më stregohet se kush, më se nëzini kokën. Nuk të regojmë kush, më stregova kush. As bet fjallë të tregoj kush. Nuk tregova. Pa, nuk i dije. Kush është këtu brënda që ka marrë pjesë. A, se në ka të kemi. Që në soli drutë, si e kemi. Ashtë dërë Arsimi. Arsimi. Ose a i që në soli drutë, të fëjë, mas dështë. Yes. Jo, se si plasë, më falë. Nuk i intereson. Intereson. Nëjse, kjo është basti jonë që duhet të fitojmë. Duhet të fitojmë? Duhet të fitoj ai që ka bërë 6000. Se ne na intereson okay. Të shkoj 6000. Okej. Okay. Jo, po ju mos tregoni se kush do të fitojë. Okej, okay, nuk tregojmë. Jo. Okej. Okay. Duhet të shkoj kjo foto 6000 like e sipër. Okej? Okay? Qose ka lë 6000 ishim prap duhet akoma më surprizë. Po. Okej, okay, në rregull, oh. Meqense është shumë surpriza kjo. Kujt diet kush mund të fitojë? Ku të kalojë 6000? Bravo. E mos i gjoj. Nuk fitoni ju. Shiko, kemi pirnja tre gota verë, kështu që e di se po do flas, nuk e di se ç'a thon, as vetë mbaj në. Kush gota? Ai në Instagram. Ai, ai, ai. Nuk e do mbyllim Instagram, do bëj YouTube. Ju thash se kemi pi. Pas ti pi çiko. Hajde të se pi bash në çke. Pas ti pi çiko jet. Me një gotë, me një gotë, s'ka problem. Sa është gota me kjo? Po, përfitoj nga rasti. Them shumë faleminderit për juve që keni komentuar të video më parë. E kam lexuar, thjesht nuk kam gjetur kohë t'ju kthej komente dhe dua t'ju falenderoj nga zemra se me ato fjalët e bukura më keni forcuar mua. Hajde gëzuar Alda. Hajde pra gëzuar. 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 Ku ka montimin? Ku e ke lënë? Kjo është e imja. Faleminderit. Suksese kush fitos më i miri. Unë jam. Unë? Se ti li gëzuar. Unë. Ju mos arroni të bëni like, mos arroni të bëni subscribe, mos arroni të komentoni atje. Mos arroni të shtypni atë që atë butonin e kuq. Dezi Lami, apo... Dezi Lami, po, Dezi Lami, Alda Mehmetaj. Është shumë e thjesht njërës, shumë e thjesht. Që të arrim sa më shumë që të bëjmë udhime tjera. Ua! Mund të bëjmë për këtë ju drej, basi mund të bëjmë një udhtim. Po tjetër. Mos bëni like te komenti. Mos bëni like. Shkojnë të bëjnë like atje te Instagrami, kështu që më gjithmonë dukemi si deur, nuk jemi deur. Jo, realisht thjesht na ka shijuar shumë kjo darka këtu, realisht. Edhe pse është shumë ftohtë jashtë, brenda është shumë ngrohtë. Si tek restoranti që është Ogjaku, si këtu, nuk e di, po është edhe maksimum. Mos jemi këto maksimum. Në marim, sysh. Do e shrijojmë në maksimum. Po.
Okej, okay, kaq, po e mbyllim këtu vlogun tim, pastaj do kalojm mbyllim vlogun e Daisy. Të njëjta gjëra do themi edhe unë. Jo, jo, zotë, jo të njëjta, ti kemi harru, nuk e kemi dot. Po, jo, pastaj nuk shikojnë timin, kështu që do themi të tjera. Këtu në asnjë video që kemi bërë nuk është e njëjta gjë. Daisy ka kapur disa momente që unë si kam kapur dot, unë kam kap disa momente që Daisy si ka kapur dot, i ka kapur vetëm Rogerti. Që na ka ndihmuar dhe Rogerti dhe Doni në këtë rrugtimin tonë. Do të ndihmoj vesh ti. Po, jo, jo, edhe me këta, pse e ja humb? Edhe me këta. Edhe me këta. Me zjarin. Me zjarin, në shumë gjëra na ka ndihmu, në shumë gjëra. Nuk ja humbim, nuk ja humbim. Po, si jo formon, do shikoj se si ndizet zjarin. Okej. Bye, natën, ju puqim, çao. Në fakt është mëngjes kur të hedhim. Po, çu si ka natën do të themi për sonte. Shihemi në video tjetër, bye. Çao. Ciao Rogerti, Doni. Ciao.